Ti mbi lokë. Ska fal po thot, çka është fal ashtu. Çka nuk është fal, se dashun e so fal. Po thaj ashtu. Aspe kupton fjalën fal. Po po, çka nuk është drejt, po. Fal ose për anglisht është? E mora vesh. Ja ja, kupton anglisht drejt se ti gjetron. Analiza ti kau pak lëp, pas se kështu, kështu është e mesme, analiza ti kau. Analiza është. Mos syte analizat e mia ti, mo. Mërë, unë e hi ku du, a vëmë ishme ta buqit pytje, pse unë e s'më nga mita në gjithet e du? Mos më thuj, janë të lotha, për ty janë të lotha, mërë shok. Qa? E s'to analizat e fundit. Për ty janë të lotha, për mus janë të lotha. Me linditën. Me ditë po ose jo. Nuk më ke pëlqy. Le mos të kem pëlqy? As ti s'më ke pëlqy në këto rast. Qas më pëlqen, unë e them. Ta shodhëm për ta thëmë, asë e më përën e qështë. Mas pari, ti je pjesë e lojës të inditës, se du shqëllë më hajë, se në momentin që je ndije që është të bu një lojë, edhe ti je të reagu, po, po, normal, e di, e di, e di. Shtu që, prej këti momentin, së ta vëdha atjerë, se se kam përën... Asu së ta thash për atjerëve? Jo, së ta marë si ma the. Oke. Që e këshurit ku është problemi soj? Si që dësa në menën që mësë rasisht gjithë të ma thunë me të keqë. Jo, jo, nuk e mendova këtë, desh edhe e the. Që ata ma këtheve, ma këtheve asu së ta thash, s'ka është të përna pjesë? Jo, jo, asu nuk ta thash në sy tjerëve, diqka. Në regu, të mu e vlerësej shumë dhe pjesë. Falem dhe rritë. Së është problem? Buci dhita. Asi erë. Me ty karika. Jo, jo, nuk i futa unë kariket. Lërando. Ti i përbot la më dërje ki. Përbot e ki ndalume. O është ndalushme. Për shambull, ditën, butim dha, a shkona të la më dërje, kështë në përlohëm, e jam të ndonë, dha, shë aja, bitë. A shë jo, dha, shë tësë. Po e kështë të bipash. Po. A për këtë, se dha, e shë lëve lëpë. Po. E dhe të lindita, ke mujtë shumë tjerë, lishë mi thonë lindit, unë nuk e pranej. Po me dhe Unë e kam ditë. Këtë e di situatën? E kam ditë. Pjesë asë. Edhe i kam thënë, unë nuk të them po. A kupto? Unë do të them atë që është e vërtetë. Po, po, po. Që si jam me këtë gjithë, si që mund të thëja, po mund t'i kishë reagu edhe më keqë. Ti e ke lujtë pjesën tone që unë kënë e vërtetë. Shkjo pas në më më aftru. Po, kjo po. Pjesë e lujtë se kënë. Ti vazhdoje, i kam thënë, si tu shti, po unë do them janë. Po, amo, se të banur të tjere këtë tonë, edhe të na nuk jem pjesë e lojës e zane, ti e kon pjesë e lojës, Shqipe. Po nuk më duke të aman pjesë e lojës. Tash, ajo sa jekon e... Po, sa jekon e infiltru me në lojë, ajo është e tërlaf. Po loja, pa ty si shbo. Po, në base po. Jo, në base po si shbo. Shiko, ajo mund të kishtë e bërë edhe... Ajo si shko, po që atër si shko në lojë. Që atër se shekon pjesë e lojës. Po, qëndron. Qëndron, qëndron.